Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do të jemi në vijë. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja i është përgjigjur në parlament interpelancës së kërkuar nga opozita, i thanë ndër të tjera se asnjë zyrtar i lartë nuk ka përfituar nga amnistia penale miratuar pak javë më parë nga kuvendi. Erneta Shevroja për të tjera detaje. Erneta, të përshëndet, çfarë ka artikuluar ndër të tjera ministri i drejtësisë Ulsi Manja në këtë interpelancë të kërkuar nga opozita? Nëse do të mund të ta përmblidhim me një fjali të vetme, është ajo që ministri i drejtësisë Ulsi Manja sfumoi shifrat e nxjerra nga ana e Partisë Demokratike Zyrtare, e cila që prej 24 prillit kur 4 prillit kur u miratua amnistia penale dhe më pas kur filloi efektet e saj më 24 prill, ka mbajtur qëndrime të vazhdueshme se Partia Socialiste ose Majoranta së bashku me grupin e Rithemelimit minuan veprimtarinë SPAK-u duke liruar mbi 100 persona zyrtar të dënuar nga GJKK-ja ose nga gjykata e posaçme. Por ministri i drejtësisë Ulsi Manja në shifrat që i dha parlamentit dhe opozitarëve, të cilët kanë pretendime të tjera, citoj se vetëm 20 persona të dënuar nga GJKK-ja kanë përfituar nga amnistia penale, nga të cilët vetëm 8 prej tyre ata të cilët kanë qenë në administratë ose në shërbimin publik, siç thaj, duke cituar dhe të gjithë emrat e tyre, të cilët kanë përfituar nga amnistia penale duke i ulur dënimi nga në javë apo në ditë të caktuara sipas atyre që citoi ministri i drejtësisë Ulsi Manja, por ai u kujdes që të theksonte se asnjë prej atyre rasteve nuk ka qenë i dënuar për korrupsion ose zyrtar të nivelit të lartë apo i zyrtar të nivelit të lartë të cilët kanë përfituar prej amnistisë, por janë vetëm punonjës të shërbimit publik të cilët kanë përfituar prej amnistisë. Si që tham, 20 në total, por vetëm 8 prej tyre për vepra penale të cilët prekin veprimtarinë e shtetit apo të mund të themi kanë ndikim që shkojnë tek pjesa e korrupsionit. Pjesa tjetër janë për kalim të palishëm të kufirit, për falsifikim të dokumenteve, si që citoi ministri, dhe veprat të tjera, por në asnjë rast nuk janë zyrtar të lartë ashtu si kundër opozita pretendon dhe pjesa e grupimit të Partisë Demokratike Zyrtare, e cila në shifrat e saj nxirte se janë 100 persona ata të cilët kanë përfituar dhe si pas opozitas kishin dënuar veprimtarinë e SPAK-ut dhe vetë punën e SPAK-ut të bërë në këto vite të funksionimit të kësaj strukture të posaçme, cila ka për qëllim nivelin e lartë, por në objekt të saj ka edhe punonjës më të thjeshtë ose më të zakonshëm për t'i hetuar dhe për t'i dënuar. Kjo ka qenë panorama më e gjerë atyre shifrave që dha ministri sa i përket vetëm pjesës dënimeve nga ana e GJKK-s, ndërkohë që në tërsi në 24 prill dhe më tutje efekti i kësaj amnistie është ende duke vijuar, por deri më tani, siç tha ministri, janë diku te 868 persona të cilët kanë përfituar prej amnistisë, pra të dënuar nga gjykatat e tjera, dhe ka është vetëm një pjesë, si që thamë 20 për e tyre të cilët janë të dënuar nga GJKK-ja dhe kanë përfituar. A ju kujdes gjithashtu të theksonte se kjo është një amnisti e butë, a i krasuar me ato që janë bërë më përpara dhe në këtë mënyrë sfidoj dhe Enkelej Dalibea i cili ishte në interpelancë me të në kohën kur ka qenë minister i drejtësis dhe ndërmerte edhe nisma të njashme dhe në të shkuarë. Në fakt ndër të tjera, në fjallën e ti në këtë interpelancë, Ulsi Manja tha se amnistia penale duhet të ishte edhe më e gjërë. Ku konsiston kjo artikulimi, Zotit Manja, Erneta? Më e gjërë, ndoshta, sepse amnistia penale së pari liron në mënyrë të menjëhershme dhe për kategoritë të tjera ulë dënimin. Ndoshta, ministri i drejtësisë ka pasur fjalën e tij për një grup më të zgjeruar të përfituesve, por sigurisht ai e theksoi disa herë që nuk duhet të shkohet në asnjë moment tek
amnistimi i zyrtarëve të lartë, të cilët janë të dënuar apo janë në proces nga ana e GKK-s, mund të jetë për kategori të tjera më të zgjeruara, për grup mosha ndoshta të caktuara, pasi janë edhe të mitur ata të cilët janë janë kryer ndënimin, por gjithashtu edhe lidhur me nevojën që ka sistemi i burgjeve për të çliruar për shkak të numrit të lartë të dënuarve apo të paraburgosurve të cilët janë duke vuajtur dhe duke e shtrënguar, të themi në një farë mënyrë, sistemin e burgjeve dhe nga ana tjetër ka një nevojë për çlirim të këtyre hapësirave dhe ky ka qenë dhe argumenti kryesor në momentin e parë kur u sol ligji amnistisë penale në kuvent dhe nevojën që kishte për të kryer më pas. Falenderoj shumë Erneda Shevroja për raportimin e kryer. Vjoj me të tjera zhvillime, Arjon Velia i tha se ai dhe majoranca mbështesin drejtësinë dhe punën e SPAK në dallim nga opozita që habitet me këtë gjë. Velia i thotë se ky është dallimi mes dy palëve, ndërsa puna e majorancës dhe Bashkisë së Tiranës për qytetarët sipas tij tregon vetë me fakte konkreta. Nga Asambleja e Partisë Socialiste të Tiranës, drejtuesi politik për qarkun Arjon Veliaj tregoi ndryshimin që sipas tij ekziston mes majorancës dhe opozitës. Ata habiten që ne shkojmë SPAK, ata habiten që ne duhet të rrokasim drejtësinë, ata habiten që ne nuk i fshehim njerëzit në Bodrum, siç ndodhte 20 janari, 3 ditë kyçur në Bodrum, duke i quajtur Lavire Bulevardi, prokurorin. Ata habiten që parlamenti ynë e voton reformën drejtësi, madje voton buxhetin, madje voton të gjithë logjistikën e nevojshme për reformën drejtësi. Ata habiten se si ne kemi një aftësi vetkuruse, reflektuese, vetëshëruese për të përfaqësuar në mënyrë të dinjitetshme ato që është në fakt realiteti i Shqipërisë. Sulmi i rithemelimit dhe Partisë së Lirisë ndaj Partisë Socialiste sipas Erjon Veliajt ka disa arsye. Se pala tjetër nuk di të përgatitet, nuk di të bëjë një program, nuk di të thotë një gozh që ka ngulur në Tiranë, nuk di të thotë një ndryshim që ka sjellë në Shqipëri. Nëse i shef ose mbi balkon ose mbi paralele dhe i bën pyetje vetes, çfarë ka bërë ky njeriu për qytetin tonë? Konkretisht, ku është një vend që këta kanë vënë dorë dhe kanë sjellë një ndryshim që ka përmirësuar jetën time? Ata në fakt na sulmojnë sepse nuk e kanë dot qëndrimin ton ndaj drejtësisë. Edhe balkoni ku mallkohemi çdo natë i është refishuar vlera pronës. Edhe paralelja ku gajasemi çdo mëngjes, ajo zgjidh ajo zonë kodrinore është katërfishuar vlera pronës. Për demokratët që paralajmëruan vot kundër në parlament për marrëveshjen me qeverinë gjermane për financimin e transportit të gjelbër në Tiranë, Veliaj kishte këtë përgjigje. Partia Demokratike si gjithmonë do sabotoj Tiranën. E bën këtë në kohët e Diramës, ku e sabotoj qytetin në mënyrën më mizore të mundshme, a thua se dhe vetë nuk jetonin në Tiranë, dhe do ta bëj sot me këta tjerë që derdhin gjak për mandate votash, duke thënë që do votojnë kundër këtyre 200.000 që e përdorin, kundër pensionistëve që do të kenë transportin falas, e kundër një qyteti që ka vite që si voton më. Modernizimi i transportit publik sipas Kryebashkiakut të Tiranës i hap rrugët des për ta bërë udhëtimin për pensionistët falas nga janari 2025-s. Erjon Veliaj e deklaroi nga Asambleja e Partisë Socialiste të Tiranës, ku shpreh gjithashtu se 30% e antarësisë së qarkut janë të rinj dhe 47% janë gra dhe vajza. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin propozimin e Partisë Socialiste për një komision të posaçëm antikorrupsion, të cilin e quajnë premtues. Ambasada amerikane në Tiranë fton të gjitha palët të marrin pjesë në këtë komision dhe thekson se pret rezultate konkrete sa më parë. Ambasada amerikane në Tiranë thotë se mbështet çdo nism që synon të çojë përpara përpjekjet për një qeverisje të mirë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës i jep dritën jeshile propozimit të Partisë Socialiste për një komision të posaçëm antikorrupsion. Në një reagim për mediat, ambasada thotë se mbështet çdo nismë që synon të çojë përpara përpjekjet për një qeverisje të mirë, luftën kundër korrupsionit dhe sundimin e ligjit. Propozimi për të çuar përpara përpjekjet e Shqipërisë që lidhen me qeverisjen e mirë, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin është premtues. Si partner në mbështetje të Shqipërisë prej kohësh, Shtetet e Bashkuara përgëzojnë përpjekjet që bazohen në suksesin e reformave të mëparshme, ndërkohë që bëjnë bashk grupe politike, shoqërinë civile, biznesin dhe të tjerë, për të çuar përpara reformat kritike që janë të nevojshme për rrugën e Shqipërisë
drejta antarësimit në Bashkimin Evropian dhe Bashkësinë Euroatlantike. Edhe këtë herë, Shëbat janë promotorët e bashkimit të gjitha forcave politike në një angazhim të përbashkët për reforma të mëdha në shërbim të vendit. Nxisin pjesëmarrjen e gjithë shqiptarëve, që synojnë të përmirësojnë të ardhmen e Shqipërisë dhe presin me kënaqësi të shohim rezultatet e dala nga një proces transparent dhe bashkëpunues. Me një ftesë drejtuar opozitës, kryeministri Edi Rama të martën kërkoi bashkëpunim me qëllim thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit. Për këto do të mund të flasë në këto momente me zonjën Laila Përnaska, ishte deputete e Partisë Demokratike. Faleminderit që më ndaj. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjej. Një projekt rezolutë që është përshëndetur edhe nga ambasada amerikane në Tiranë që në kryetherës ku duket se ju vetëm ka dhënë dritën jeshile për 8 pikat që përfshin ajo, por edhe për ngritjen e një komisioni të posaçëm antikorrupsion që ai shumë i vlen palëve dhe ka edhe një ftesë nga majoranca kundrejt opozitës. Si të janë dukur këto zhvillime dhe sa i rëndësishëm është një komisioni tillë në kushtet që ndodhet Shqipëria për proceset e saj të antarësimit, por edhe të zhvillimit reformave për më tepër? Jo, faktori ndërkombëtar ka qenë gjithmonë shumë i vëmendshëm nga këtyre zhvillimeve, sepse fokusi kryesor dhe institucionet ndërkombëtare me gjithë asistencën e tyre në gjithë këto vite në Shqipëri është forcimi i shtetit të drejtës. Shteti i drejtës do thotë që të jetë një shtet i fortë, ligjor, me institucione të forta dhe ku funksionon i pavarur sistemi i drejtësisë. Një gjë që i ka munguar Shqipërisë në gjithë këto 30 vite të këtij tranzicioni dhe që krijoi plagën më madhore me efektin e drejtë për drejtë në rritjen për masa galopante të korrupsionit. Nga një qeverike tjetra, kemi pasur thjesht rritje të fenomenit korrupsionit dhe për masave të ti, madje deri në nivele kapilare të institucioneve vendimarse. Dhe rreth par ka qenë dhe mbetet mungesa e vullnetit politik për ta luftuar korrupsionin, ose e lufton ose e pranon, nuk ka rrugë mesme. Nuk ka, jo po e luftoj, po s'marr as i mas, do me thënë, është shumë e thjesht gjëja, por këto s'kan dashur ta luftojnë korrupsionin, i ka lezetu korrupsioni, sepse janë pasuruar shumë pushtetar, shtetar në gjithë vite në përmjet abuzimit në pushtetin, dhe kanë ambisu për akuza shumë forta për afera korruptive, derisa u pa e domosdoshme që të bëshë një reformë e thellë në sistemin e drejtësisë, që na ka sjellë këtë situatë ku jemi sot, me këto institucione që ende janë në proces fuqizimi brenda vetes tyre, por që është shumë e thjeshtë ta perceptosh në tërsi dhe opinionin e brendshëm në Shqipëri, që e vetmja shpresë që i ka ngelë këtij vendi dhe kësaj shoqërie është spaku. Dhe institucionet e reja drejtësisë që janë më funksionale se kur dhe si asnjëherë më parë, po godasin në nivele të larta të korrupsionit. Për sa i përket këtyre strukturave që propozohen, janë një lloj garancie për unë nuk i shoh si garanci, unë nuk i shoh si garanci e korrupsionit, sepse ne kemi vuajtur në gjithë këto vite nga këto komisionet e përkohshme, nga marrveshjet politike të përkohshme, që kanë qenë thjesht për të kaluar situatat e momentit në interesa dy palëshe politike, dhe nuk kanë pasur impakte dhe rezultate afatgjata për funksionimin e institucioneve, për t'i dhënë shëndet dhe qëndrueshmëri institucioneve. Ne fatkeqësisht kemi investuar edhe me politikën dhe mënyrën e bërit politikë dhe me kulturën politike shumë më tepër ke individi. Individi është i përkohshëm dhe kjo është absolute në çdo sistem, në radh të parë në një sistem demokratik. Ndërsa institucionet janë përhershme, dhe investimi i çdo force politike dhe i çdo majorance që është në vendimarrje duhet jetë non-stop ke institucionet. Këto lloj strukturash, mekanizmash që krijohen mund të kenë efektet përkohshme, por janë thjesht përkohshme, nuk janë afatgjata. Dakord, po fakti që dëgjohemi dhe ka një lloj reagimi intensiv nga hera nga faktorë ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën që palët të ulën të reflektojnë dhe pse jo atë ofrimin e dorës, majoranca kundrejt opozitës,
E njëta gjë t'i ofrohet edhe kjo e fundit me një qasje më pozitive, më elekuente, për të mirën e këtyre reformave, nuk po flasë tu vetëm për këtë komisionin posaçëm antikorrupsion, se aty janë 8 pika që flasin për qeverisje të mirë të vendit, për integrimin e antarësimit të vendit tonë në BE, për Shqipërinë 2030-s, një sër pikash që konkludojnë umbrellën e të tërës. Dialogut konstruktiv me spalve, që nuk po e shohim ende. Pa tjetër, në këtë qasje ne gjithë jemi dakord, sepse që të mirë funksionoj edhe vetë politika ka nevoj për dakordësi, ka nevoj për mirë kuptim, ka nevoj në momente saktuara për bashkëpunim, dhe emrusi për bashkët i gjithë klasës tonë politike prej kosh është ofruar. Në raport me situatat që Shqipëria ka si vend dhe në raport me gjithë marrëdhëniet që ka me faktorin ndërkombëtar, është procesi integrimit. Procesi integrimit duhet ta kishte bërë bashkë klasën politike prej shumë kohësh, dhe ne do ishim sot në një situatë krejt tjetër, sepse këtë proces do kishte qenë shumë më intensiv, shumë më dinamik, dhe shumë më progresiv me hapat që janë bërë. Ka qenë e para paafësia e kësaj klase politike, në rastin më të mirë, por unë të shoj fort që ka qenë dhe mbetet mungesë e vullnetit kësaj klase politike për të bërë pjesë e BE-s, por arsye që tashmë e dim që i ka kuptuar dhe qytetarin më i thjesht, sepse futja brenda formatit dhe strukturave institucionale të Bashkimit Evropian të përfshin në një tjetër realitet ku mbikëqyrja, kontrolli, funksionimi institucional është në një nivel dhe standard krejt tjetër nga ato që kemi pas në deri sot. Kështu që nuk është se jam shumë entuziaste, sepse kemi një klasë politike të lodhur, të ezauruar, dhe kemi po të njëtë aktor politik në këto 30 vite që rrotullojnë veten dhe që janë konsumuar dhe s'kanë mundësi të sjellin asnjë gjë të re. Mendoj herë kundrejt këtyre ftesave, sikur se thotë edhe populli, nga thëna në të bërë është mes një deti të tërë. Por do të mund ta flasim vetëm pas një shkëputje shumë të shkurtër. Rikthehemi sërish me zonjën Përnaska në Tirana Live, qëndroni me ne. Mirë, rikthehemi sërish, zonja Përnaska, në fakt rithemelimi ka bërë aty këtu deklarata, Gazmend Barthi kam këtu parasysh, me duke trekuar një lloj artikulimi që është i hapur kundrejt ftesës së ardhur nga majoranca për të qenë pjesë e tryezës, për diskutuar, për të dialoguar. Është kjo qasja e duhur e opozitës për të përafruar këtë projekt të rezolut me 8 pika, sikur se artikuluar më qëtë në kryet herës? Shiko, jemi shumë shpejt për të gjykuar se sa do jetë nivelli efikasitetit kësaj rezolute. Dhe në qofë se ne edhe nëpësi si qytetar, në perceptimin qytetar, do ishim bindur që ky propozim që vjen nga majorancë, nga qeveria, nga Zoti Rama, do të ishte vërtet propozimi i duhur në këto moment, do zeshim rradh gjithë ne erë si qytetar për të firmos dhe për të mbështetë rezolutën, por që nuk është rasti. Nuk është rasti, sepse këto nga që janë të konsumuar, këto përsërisin veten dhe këto janë një deja vu. Këto luftojnë të luftën e fundit gjithmonë, edhe ngecin po në të njëjtat nivele. Nuk kanë fare as fantazi, as ta shikojnë gjën perspektivë. Nga që ne duhet detyrimisht patjetër me dakordësi politike dhe duke pasur dialog. Dialogu është pjesë e kulturës demokratike. Pse s'kanë qenë këto zot me vënë jetë, është problemi tyre, nuk është problemi i shoqërisë. Edhe pse s'kanë dashur, se s'kanë interesat e tyre, nuk është problemi jonë si shoqëri. Sepse ne jemi në një situatë absurdi që edhe shpesh dhe analizat, bisedat në për studio, ne i fokusojmë kë analiza e deklaratave, se këto dhe akte nuk bëjnë. Këto bëjnë më shumë deklarata. Dhe retorita politike e tyre është njëjta, është aqe vjetruar, sa që këto rrotullohen në të njëjtën vorbull me veten e tyre. Nuk sjellin asnjë gjë të re. Kështu që ne jemi në gjendje që të analizojmë aktet e tyre, se çfarë sjellje politike bëjnë, se çfarë veprime ndërmarrin, dhe çfarë arritjes konkrete realizojnë, si njëra palë, si tjetra, si majoranca, si opozita. Dhe në rastin konkret, edhe pse ka një propozim të tillë dhe thash, dialogu dhe bashkëpunimi gjithmonë janë, kanë efektin e tyre, duhet parë se çfarë arritje dhe çfarë hapi konkret këto do ndërmarrin. Ne kemi nevojë për rezultate dhe rezultatet bëhen, arrijen me veprime. Jemi vetë tëmë në diskutime lafesh, jemi vetëm deklarata kundër deklarata, thënje kundër thënje dhe kaqë.
është një mënyrë të bërit politik që nuk I përgjigjet realitetit shqiptar, është totalisht jashtë interesit qytetar. Qytetari shqiptar sot do di ku jemi në procesin e antarësimit bashkimin Europian, kush janë standardet që kemi plotësu, ato që duhet plotësojmë, ku është impakti që vjen kene ekonomik në rrethpar, po dhe social, kulturor, politik, arsimor, nga ky proces ku jemi, pse nuk flet njëri për procesin e integrimit BE? Pse nuk flet kërkush për respektimin ose jo të çdo kapitulli që ne kemi detyrë tashmë në mënyrë intensive se kur në raport me procesin e integrimit, në të gjithë kapitujt e aki komunitar, se ku jemi dhe ky është debat që do më intereson të mua dhe çdo qytetari shqiptar. Këto luajnë brenda vorbullës tyre të pushtetit për t'i hedhë bëjnë lojën e pingpongut, për të ndarë pushtet, për të konsumuar pushtet dhe që si e çojnë asnjë gjë po them, asnjë gjë në interes qytetarit. Gjatë, ajo që bën përshtypje është fakti që vetëm pak çaste më parë para kuvendit të Shqipërisë ka dhënë një prononcim edhe zoti Basha lidhur me këtë projekt rezolut, ka thënë ndër të tjera se do t'i bashkoj votat, por nëse në të përfshihet heqja e imunitetit dhe vetingu I politikanëve. Prap, zoti Basha, si kur se ndodhi në amnistin penale, në Komisionin Bipartizan për Reformën Zgjedhore, vendos kushte dhe para kushte para kohe. Ndërkohë që rri themelimi me në krye së paku në publik I përfaqësuar nga zoti Barthi është I hapur, pa kushte para prake. Kush fiton mes këtyre të dyve dhe kush humbet? Jo, këto bëjnë se cili lojën politike të vetën, zoti Basha ka qëndrimet e veta, duket janë të diferencuara nga ato të rithemelimit në shumë aspekte. Kjo varet pasaj se sa ngjit ke publiku, se sa ai arrin që mesazhin e vet, me qëndrimet e veta, ti përcjellë dhe ti bëj të besueshme ke publiku. Unë mendoj që ne në këtë stad që jemi në fushat, ose jemi në fushat parazitore, realisht, debatin profesor dhe ta kemi për reformën zgjedhore. Ku jemi në reformën zgjedhore? Se kemi nga këtë reformën zgjedhore, këto janë ratu me listat e mbyllura, se që janë dhikit deputet listash mbyllura, që s'kanë lidhje fare me votën, s'kanë lidhje fare me garën dhe asnjëri s'flet për këtë gjë. Shqipërisë sot I duhet të hapet një kapitullëri në raport me procesin zgjedhor, të hapet gara, të ketë përfaqësim drejt për drejt deputetit nga votuesi, direkt nga populli, dhe këto nuk e duan, këto e shmangin, me këto mënyra këto shmangin, dhe janë të interesuar si PS janë pushtet, si pjesë të ndryshme të PD-s, në opozitë për të mbajtur status quo e këtij sistemi. Dhe edhe pse duam shumë që të hapet një kapitull I ri dhe të ndryshoj sistemi, të hapet gara, të hapen listat, nuk po shohim gjasa që kjo gjë të ndodhi, sepse këto vetë nuk duan ta bëjnë. Duke të rregjë vëmendjen me këto forma dhe me këto lloj propozimesh, këto ikin nga detyra e këtyre përditshme. Ore, këto janë ligjvënës e dashur. Dhe këto kanë detyrë non-stop merr me ligje. Po flet në njëri për ligje nga këta për ligje? Qërë iniciative ligjore kanë marrë sot këto deputetët, daqë të opozitës, daqë të majorancës, ati e në kuvën me kë ligjë po punojnë, me kë projekt ligjë po punojnë, që ta e zbërthejnë ne se që është në interesin tonë dhe në agendën politike sot është reforma zgjedhore se çfarë do t'i ofrojë këtij vendi në raundin që vjen. Unë jam dakord me propozimet e zotit Basha, si për heqjen e imunitetit dhe për vetingun e politikanëve janë të domosdoshme, po unë besoj që gara elektorale që po na troket në derë do fokusohet shumë më tepër në një pozicionim të qartë të politikës së sotme dhe të asaj të nesërmes në raport me reformën drejtësi, me organet e reja drejtësisë, se kush e mbështet këtë reformë, se kush I mbështet këto institucione, s'ka nevojë asnjëra palë të lodhen me rezoluta, po mjafton të jenë shumë të qartë me akte, jo me fjalë, në mbështetje të institucioneve të drejtësisë dhe në raportin e tyre, qoftë personal, qoftë politik, qoftë partiak, në raport me institucionet e reja drejtësisë. Kjo do ndaj shapë nga shqeqere dhe unë mendoj se edhe vetë qytetari, vetë votusi, është shumë më interesuar për të orientuar ke kjo qasje dhe për të bërë diferencimin se kush investon në të sotmen e forcimit institucional për shtetin e të drejtës ligjore në këtë vënd, që është pa tjetër hapi I pari domosdoshëm që na afron dhe na fut në BE dhe kush jo. Falenderoj shumë. Falenderit juve. Mirë, shkojmë në një shkputje tjetër, rikthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne. Thank you.
Ndalemi në të tjera zhvillime ku opozita në Maqedoninë e Veriut fitoi duke marrë 58 deputet në parlament, por për herë të parë në historinë e vendit një parti shqiptare, koalicioni Fronti Evropian i Ali Ahmetit është renditur i dyti me 19 deputet, duke lënë pas lidhjen social-demokrate partinë Maqedonase që ishte në pushtet. Opozita në Maqedoninë e Veriut fitoi zgjedhjet parlamentare dhe ato presidenciale që mbajtën dje në këtë vend. VMRO DPMNE arriti të kryesoj bindshëm në garën për parlamentin e ri, duke siguruar 58 deputet në parlamentin me 120 vende. I dyti në zgjedhje u rendit Fronti Evropian, një koalicion partish shqiptare i drejtuar nga Ali Ahmeti, i cili mori 19 vende në parlament. Kjo konsiderohet një fitore rëndësishme e bloku të partive shqiptare, që arriti të pozicionohet i dyti në këtë garë. Kryetari Bashkimi Demokratik për Integrim Ali Ahmeti bëri thirrje për respektimin e vullnetit të qytetarëve të shprehur në zgjedhje, me qëllim, siç tha, të ruajtjes së paqes dhe të stabilitetit. Unë uroj fitoren zotit Mickoski, uroj të lëmë pas folklorizmin, të lëmë pas krahvet mendjemasin, po të rekemi të gjithë të mendojmë për stabilitetin e shtetit, për të ardhmen e shtetit, sepse vetëm duke qenë racional, mund proceset, stabilitetin, paqen, ta garantojmë në vendin tonë. BDI-ja do të jetë partia dytë më e madhe në vend, hera e parë në historinë moderne të Maqedonisë së Veriut për një parti shqiptare. Për herë të parë një grupim parti shqiptare lë për herë të parë pas një nga partitë maqedonase më të mëdha siç është LSDM, e cila kalon në opozit pas 7 vitesh qeverisje. LSDM, një parti me qasje pro-europiane dhe multietnike e shtetit, u vu në shënjestër të akuzave së fundi nga opozita dhe mbështetësit e saj pas marrëveshjes me Greqinë në vitin 2018 për ndërrimin e emrit të shtetit nga Maqedoni në Maqedoninë e Veriut, si dhe pranimin e një marrëveshje me Bullgarinë për ndryshimin e kushtetutës, me qëllim përfshirjen e pakicës bullgare në të si popull shtet formues. Kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski e pranoi disfatën. Nuk dua të nxjerr përfundimet të nxituara dhe nuk dua të tregoj fajtorët. Si unë, ashtu edhe kryesi e partisë, kemi përgjegjësi. Ne të gjithë duhet të përballemi me këto rezultate. LSDM duhet të mendoj se pse erdhën këto rezultate. Duhet të mendoj dobësitë në 4 vitet e fundit. Partia fituese, VMRO DPMNE, i duhen vetëm 3 mandate për të formuar qeverinë. Kreu i kësaj partie, Kristian Mickoski, në paraqitjen e parë para medjave pas shpalljes së rezultateve preliminare, paralajmëroi koalicion me opozitën shqiptare Vlen, që siguroi 13 mandate pavarësisht se zgjedhjet mes shqiptarëve i fitoi Fronti Evropian i kryesuar nga BDI. Porazene i bojkotot është mposhtur dhe bojkoti i BDI-s, kjo fitore ston i jep kënaqësi të veçantë. Populli tregoi se nuk do të lejojë që individ të krijojnë kriza dhe përmes institucioneve të mbrojnë veten. BDI tregoi më së paku që është një parti që kujdeset për Maqedoninë dhe u bë një strukturë fuqishme kriminale, por goditën kokën dhe bojkotuan vetveten. Është koha që bashkë me LSDM të shkojnë në opozitë. Nosim sudriot glava. Gërdana Ziljanovska do tjetë presidentja e ardhshme e Maqedonisë së Veriut. Kandidatja nga VMRO DPMNE fitoi bindshëm ndaj rivalit Stevo Pendarovski nga radhët e LSDM-s. Ish presidenti ka pranuar humbjen dhe ka deklaruar se vendi i tij me Ziljanovskën do të shkojë kundër rrymës evropiane. Gordana Siljanovska Davkova nga VMRO DPMNE do të jetë presidente e re e Maqedonisë së Veriut. Me thuaj se të gjitha votat e numëruara të raundit të dytë zgjedhjeve presidenciale, duket qartë se ajo kori një fitore bindëse ndaj rivalit të saj nga radhët e LSDM, Stevo Pendarovski. Kandidati nga partia e së djathtës siguroi afro 65% që konvertohen në plot 560.000
e 170 vota, ndërsa Pendarovski, presidenti aktual i Maqedonisë së Veriut, ka arritur të siguroj vetëm 251.521 vota apo mbi 29%. Pendarovski në një deklarat për shty pranoj humbjen. Rezultatet janë të qarta, koncepti im për një Maqedoni multietnike plotësisht e integruar në strukturat euroatlantike, fatkejsisht nuk morim bështetje, deklaroj a i. Inaugurimi presidentit të ri duhet të bëhet më së voni më 12 maj, kur i skadon mandati Pendarovskit. Siljanovska Davkova do të jetë gruaja e parë që do të drejtoj shtetin Maqedonas. Koalicioni Shqiptar Fronti Europiani Ali Ahmetit disa dit para zgjedhjeve presidenciale pati deklaruar se doja lërë në dorë qytetarve shqiptar të zgjedhin kreunërit të shtetit, duke mos shprehur mbështetje për asnjë kandidat. Në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale që u mbajt më 24 prill, Davkova u dhoqi bindshëm me një diferencë prej 20% të votave në krahasim me kundër kandidatin e saj socialdemokrat Pendarovski. Kyriako Mitsotakis e pranon se Greqia nuk ka forcë të pengoj vizitën e Ramës të dielën në Athinë. Kryeministri grek thotë se Rama ka të drejtë të takoj bashkëdhëtarët e tij, edhe pse ai e cilëson këtë vizitë të panevojshme. Frikës greke për ndikim të kësaj vizite tek zgjedhjet për Parlamentin Evropian, ku kandidon edhe Beleri, kryeministri shqiptar ju përgjigj me diplomaci, duke thënë se do të jetë në Athinë vetëm për shqiptarët. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis deklaroi se Greqia nuk do ta pengojë vizitën e homologut të tij shqiptar Edi Rama në Athinë. Në një intervistë për mediat vendase, kreu i qeverisë greke theksoi se Rama ka të drejtën e plotë të takohet me bashkëdhëtarët e tij, megjithatë konsideron këtë vizitë si të panevojshme. Nuk është i ftuar i qeverisë, po vjen për të biseduar me bashkëdhëtarët e tij. Nuk do ta ndalojmë tubimin, por as nuk do ta lehtësojmë. Është e drejta e tij, një zgjedhje që më duket mjaft e panevojshme. Vizita është e panevojshme duke marrë parasysh edhe faktin që vjen në një kohë që nuk janë zhvilluar zgjedhjet parlamentare europiane. Mirë, po ne kemi demokraci, nuk do t'ja ndalojmë që të vi. I menjëhershëm ishte reagimi i kryeministrit shqiptar. Përmes një postimi në X, Edi Rama e ka siguruar edhe një herë Mitsotakis se vizita e tij në Athinë nuk lidhet me çështjet e brendshme të Greqisë. Vizita ime e ardhshme në Athinë të dielën, në 12, nuk ka lidhje me çështjet e brendshme të Greqisë, zgjedhjet e Parlamentit Evropian në Greqi apo ndonjë narrativ specifike që mund të zgjojë interesin e politikanëve grek, por që nuk janë në agjendën e qeverisë shqiptare. Kreu i qeverisë shqiptare thotë se në Athinë shkon vetëm për shqiptarët. Kjo vizitë është pjesë e një seri e vizitash të planifikuar prej kohësh në disa vende evropiane përfshirë Athinën për t'u angazhuar me shqiptarët që jetojnë jashtë vendit dhe për të ndarë krenarinë e Shqipërisë për ta dhe vizionin Albania 2030. Kryeministri shqiptar do të vazhdojë takimet me diasporën edhe në Itali, Gjermani dhe Britani, ku po ashtu ka zgjedhje për Parlamentin Evropian dhe nuk ka shqetësim për ndikim të këtyre vizitave në këto zgjedhje. Sot është dita e Europës, gati 7 dekada pas përfundimit të luftës së ftohtë. Shqipëria dhe Ballkani Perëndimor shohin drejt Brukselit me ëndrrën e madhe të anëtarësimit. Këto janë mesazhet që u dhanë në Tiranë nga ministri i jashtëm dhe ambasadori i Bashkimit Evropian. Kthimi i luftës solli një epokë tjetër ndryshimesh në Europë, por për ministrin e punëve të jashtme Igli Hasani asgjë nuk e lë kund besimin në integrimin e Shqipërisë në familjen e madhe europiane, një ëndër prej më shumë se 30 vitesh. Në ditën e Europës, Hasani thekson në rëndësinë për shpejtimin të procesit të integrimit, që do ta bënte Shqipërinë antare me të drejta të plota në Union. Të gjithë bashkohemi në gjykimin se jetojmë në një epokë ndryshimesh dhe kthesash për shkak të rikthimit luftës në kontinentin tonë. E konflikti jo midis qytetërimesh, por mes lirisë dhe tiranisë, mes demokracisë dhe diktaturës, jo vetëm që nuk e lëkund besimin e Shqipërisë kundrejt Bashkimit Evropian, por përkundrazi e bën atë edhe më të fortë. Prandaj fjala kyç për Europën sot, por sidomos për ne, është për shpejtimi i procesit të integrimit, jo ngjecja në vend, jo kthimi mbrapa. Vetëm kështu Evropa do të jetë më e plotë dhe më e sigurt për kundrejt çfarëdo lloj sfide brenda dhe jashtë kontinentit. Për ministrin njëhona e lëvizjes studentore e duam Shqipërinë si gjithë Europa, nuk ka ndryshuar edhe pas 3 dekadash. Sipas tij, ky slogan mbetet ende teza parësore e politikës së jashtme të Shqipërisë. Ne si shoqëri kemi bërë dhe do të vijojmë të bëjmë gjithçka që është e mundur nga ana njerëzore që procesi etik i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian të mos shndërrohet në narrativ biblike.
një endje fizike shpirtërore në shkretir për të mbritur në tokën e premtuar. Shpesh, gabimisht do thoja, dëgjojmë thuhet integrimi i Shqipërisë në Europë, duke harruar se ne jemi në Europë jo vetëm gjeografikisht, por edhe politikisht e kulturalisht. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, foli për sinjalet e qarta nga Brukseli në lidhje me integrimin e Shqipërisë. Ai theksoi se integrimi i Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor mbetet prioritet. Unë mendoj që nga Brukseli ka sinjale shumë të qarta që tashmë jemi në një proces tjetër, në një moment tjetër të procesit të zgjerimit. Të gjitha kuptojnë që në Bashkimin Evropian ne kemi angazhuar rajonin sepse ka patur ngjarje të tjera që kanë ndodhur, por tashmë e kemi kuptuar plotësisht që ne duhet ta plotësojmë procesin e integrimit evropian, ta përfundojmë atë, sepse ne nuk është thjesht të po zgjerohemi, po integrojmë një pjesë të rëndësishme të Evropës në këtë projekt fantastik të Bashkimit Evropian. 9 maj është caktuar si Dita e Evropës, pasi përkujtohet si data kur u hodh hapi i parë drejt krijimit të asaj që sot njihet si Bashkimi Evropian. Në 7 dekada nga krijimi, ai konsiderohet si projekti më i qëndrueshëm politik, ekonomik dhe social. Ishte gjithçka për Tirana Live, qëndroni në ABC News, më pas vjen Genta Dobra me Money Report, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në kohë reale, lidhur me të gjitha zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105.5. Bashkëndajmë këtu.